Operacioni policor Koordinata për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike vijoi në Mallakastër, ku u gjendën dhe u asgjësuan në një parcelë në fshatin Cërrill 1881 fidanë narkotikë cannabis sativa. Policia kapi në flagrancë në parcelë duke ujitur fidanët narkotikë dy autorët e dyshuar. U procedua penalisht kryeplaku i fshatit dhe një shtetas tjetër i dyshuar i përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Shërbimet e policisë Mallakastër, si rezultat i kontrolleve të vazhdueshme dhe i hetimeve të kryera me metoda proaktive, në vijim të operacionit policor të koduar Koordinata, goditën një rast të tentativës për kultivim të bimëve narkotike. Gjatë kontrolleve në fshatin Cërrill, shërbimet e Komisariatit të Policisë Mallakastër gjetën një parcelë me 1881 fidanë të dyshuar narkotikë cannabis sativa. Gjatë ndërhyrjes nga shërbimet e policisë në parcelë u kapën në flagrancë duke ujitur fidanët narkotikë shtetasit AS, 53 vjeç, banues në Greshicë dhe ESH, 34 vjeç, banues në Cërrill, të cilët u arrestuan për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike. Në lidhje me këtë rast u procedua penalisht kryeplaku i fshatit, shtetasi IS, 63 vjeç, për veprën penale shpërdorimi i detyrës.